Donald Lu do të largohet në verë. Çfarë do ndodhi me këta peshqit e mdhenj? Se peshqit e mdhenj nuk kapen, nuk ka rrjet i kap. Nuk kemi besim që peshku madh këto e peshku madh atje, peshqit rrinë në për oqean e balenat, nuk i kap njëri. Mendoj se është e pamundur për derisa nuk kanë arritur deri më sot. Peshqit e mdhenj janë shumë mdhenj për të kapur. Po do kapen më, po afrohet laku. Një reforma do eci me gocë. Po reforma ndrejtësi do mori rrugën e që kanë nisë. Reforma do vazhdoj. Do ndikoj i kja ti, se duke që na i është iniciatori i reformës në drejtësi. Për mu së mduhe se ka qenë iniciatori. E më tepër ka qenë bëshefë si qeverisë. Ka jere edhe futët i qikë më tepër, po me këto politikanë që kemi ne, duhet të cysish që të bëjnë në i gjithë matë mirë. Me këtë reformën në drejtësi i beri shumë mirë. Pare qarë drejtimin të ti hapi Amerika, ata e din gjende, prapë ata do të bëjnë të punë.